Grupi punuës për përgaditje në e propozim iniciativës për nevojat e ndryshimeve kushtetuese për përfshirjen e bulgarve në kushtetutën e vendit, do të vazhdoj punimet pas datës 7 maj. Këtë e kanë konfirmuar nga Ministria e Drejtësis, prej ku thanë se mbledhja e radhës do të mbajet pas kësaj date. Nga kjo ministri nuk kam bërë të ditur agjendën e mbledhje së ardhshme, se cili do tjetë fokusi apo nëse do të dorëzohen propozimet. Po ashtu nuk janë dhe në detaje se sa mbledhje do të mbaj kjo grup dhe kur do të dorëzohet iniciativa për ndryshimet kushtetuese në kuvend. Për gazitja iniciativës për ndryshimet kushtetuese nga grupi punuesi ashtë kuvendit është praktik ere. Pas i zakonisht ndryshimet kushtetuese janë inicuar në Komision për qështje kushtetuese. Kujtojmë se, grupi punuës mbajti të mërkurën seancën anësën konstituive, antarët zjodhe një zëri ish gjukatës në gjykatën europiane për të drejtat e njëriut në Strasburg, Margarita Caca Nikolovska. Për kryetare të grupit, ndërsa Bajram Polozhani ish gjukatës në gjykatën kushtetuese dhe profesorit e drejtës kushtetuese, u zjodhë për në kryetarë. Pas hartimit, propozimi do të dërgojt qeveris, e cila do të duhet të dërgoj iniciativën në kovendë. Propozimi do të kaloj në të gjitha trupat punues në kornizat të kuvendit.